Miloshakoviqin, 1961-shin, japin urdhër që me qenë 12% ma shumë në Kosovë serb, 8% ma pak shqiptar. Dallimet, llogariti tash. Për shkak se Tito aspironte me marrë çmimin Nobel për paqe me ato farë vetëvendosjet e me ato farë hajvanhonet e tina. Po. Do me të pyetja. E tash, po. e tash. A është mirë a keq që e ka marrë Turqia në dorë KFOR? Ata e kanë arenën, ajo ka ardhur me ren. Po historikisht, a e kena po hajrin a sherrin Turqisë? Po Kujna? Turqisë. Turqve. Turqinë ne sot e kemi mik, ta kom thonë që tune. Po, po. Mik, edhe, edhe jo mik çka do. Po mik shumë sinqert. E përpara? Përpara s'e ke pas mik. S'e ke pas mik, as, as s'ka Po mujt. përpara s'ka ekzistu si kom, as ka ekzistu Turqia si kom, para vitit 1923, Jo, jo. as ka ekzistu Kosova Jo, jo, si kom, jo, as ka jo. ekzistu Shqipnia Nëse si ka kom para vitit ekzistue- 1913, A, a, do më thonë, nuk, ti Qyre. nuk mundesh me bo fjalë, Unë- me bo relacionet, a di çfarë po vet? Ti po vet sikur a, a, a u njoftuat Donika Kastrioti me me Skënderbeun përmes Instagramit a përmes Facebookut? Pse? Jo. Në gjes po veti që jo, pse? jo, s'po Jo. vet këtu ata. Jo, jo. Po sepse s'ka Ky po kuptim kqyr- me fut me konceptin e sotit ti me fol për për para 500 vjet. Po dhe jo, unë unë veç e kam Ti s'mundesh me fol. Jo, jo. Unë veç po ngrej dyshime, është Hiç mirë a mos i keq për neve ka shqiptarët. drejt. Na na po folim, na nëse Po folim për sipas teje, Turqinë, është mirë që e ka marrë Turqia komandën Po e mirë, KFOR-it? shumë mirë është. Po, për neve. Po patjetër që mirë. E, a, a thash edhe unë mirë. Ai Du- du po patjetër që pajtohemi. mirë. Po kur Du po fol për pajtohemi. marrëdhëniet Turqi, Kosovë ose këto, ti duhet me fol, domethënë për Turqinë, folim për vitit 1923. Po se kënene. më herët ka qenë perandoria Osmane, po. e. Po, edhe nuk n- tjetër çka, domethënë prej Turqia kur 1923, konferenca e Lozanës, deri me 1953, gjashtë marrëveshje i ka bo me na likvidu neve. Mos u habitni këtë. Janë etapat. Unë jam autor i librit Gjenocidi Serb. Shiqoni, 1900 1877, 600, 714 katunde për 28 ditë i ka shfaru Serbia e Maxhar Pasha rrinte në Prekupe me Rraspia. Edhe në Vranjë. Oborrin shqiptarëve, ja donte një pjesë knej, një pjesë anej. Qajo që na ka nimu Turqia. 1900, Që me Turqia 1923, 1900 në kohën e Maxhar 1923, jo Pashës. vetëm neve, o, jo vetëm neve, po Çamëri, çka çfarë bë- ndodhi në Çamëri? Masakër, gjenocid i vërtet. Ne nuk duhet me fol veç për Kosovën, po me fol për gjitha viset shqiptare. Absolutisht. Çamëria, kuptohet se është e humbun. Një herë për një herë është e humbun. As ma parë, kur një pjesë, ë, po të pysën e ty, po jo, jo me, me, me tendencë, jo. Himara, e njehti bërë se e di unë mirë çka dinte. Himara ka qenë shqiptare. Tash del ai, ai, ai kodoshi atje në Tiranë, edhe e bën skenarin, edhe e zgjedh.